Një piktur artistit austriak, Gustav Klimt, që besoj e humbur për 100 vitet e fundit, do të dalë në ankant në Vjenë. Ka shumë pyetje për përgjigjen e lidhe me pikturën e papërfunduar. Portreti i Fraulein Lieser, të cilën Klim e filloi në vitin 1917, një vit para vdekjes së tij. Ka edhe debate se kush është gruaja në foto dhe çfarë ka ndodhur me pikturën gjatë epokës naziste. Vlera e pikturës vlerësohet deri në 50 milion euro, megjithse mund të ketë një çmim më të lartë. Besohet se përshkruan një nga vajzat e Adolf ose Justus Lieser, të cilët ishin vëllezër nga një familje e pasur industrialistësh hebrejnje.